Një shenjë shumë e fortë e mbështetjes gjithmonë e më të madhe që kauza që ne çojmë përpara po merr dhe ndërkombëtarisht. Mesazhet që po vijnë edhe nga komuniteti ndërkombëtar për këtë klikë që e ka selinë këtu pas nesh janë gjithmonë e më të forta. Ditët e kësaj klike me në krye Edi Ramën janë gjithmonë e më të shkurtra. Miq që jeni këtu sot, demokratë e qytetarë, edhe ata që na ndiqni nga televizioni, ndërkohë që ajo që po ndodh është diçka që po trondit themelet e funksionimit të shoqërisë dhe të shtetit. Ajo që po asistojmë këto ditë, në fakt janë vetëm kulmi tjetër, po jo i fundit, i asaj që është gjeneza dhe produkti i 11 majit. Është gjeneza sepse kjo klikë e Edi Ramës, që çdo gjë e ka bazuar në kombinimin e korrupsionit dhe të krimit të organizuar, përdorimin e shtetit në totalin e vet për t'i vjedhur dhe grabitur votën e lirë shqiptarëve, është ajo që prodhoi 11 majin. Po është pikërisht gjithashtu 11 maji gjeneza e kësaj qeverisje, e cila sot po i tregon sytë e gjithë botës, me prova se si i grabit shqiptarët jo me pak miliona, po me qindra miliona. Tumori i korrupsionit të Edi Ramës nuk ka më nevojë as për skaner, as për radiografi, nuk ka nevojë as për biopsi. E shohin gjithë me sy se si po kalbëzon kjo qeverisje. Në fakt, e ka kapërcyer edhe korrupsionin si nivel. I rrinë ngushtë nenet e kodit penal, i rrinë ngushtë asaj që po bën Edi Rama me Belinda Ballukun e të gjithë skotën e vet nga pas. Kjo është një grabitje, këta kanë arritur në atë nivel që kanë hequr dhe kapuçin dhe po i grabisin ditën për diell duke i parë në sy shqiptarët. Do marr shembuj të vegjël. Tani të gjithë kemi folur pa fund për qindra milionat e inceneratorit të Tiranës, Elbasanit, të Fierit dhe me Tiranën që është simboli i të gjithës. Unë do t'i kthehem një momenti që lidhet me Durrësin, me qytetin ku jam zgjedhur dhe përfaqësoj bashkë me kolegë tjerë. Gjithë keni dëgjuar për Ekoparkun. Në fakt, në dimension duket më i vogël se sa tuneli i Llogarasë. Është vetëm 19 milion euro, vetëm në thonjza 19 milion euro, nga 190 milion. Por guximi për të grabitur shqiptarët, paratë e shqiptarëve, jo paratë e buxhetit të shtetit, është i tmerrshëm. Në qoftë se i 50 milionëshi që me cilën kanë vjedhur shtesë në tunelin e Llogarasë, në Durrës nga 19 milion, vetëm 6 milion e gjysëm janë përdorur për ndërtimin. 6 milion e gjysëm ja kanë dhënë kompanisë Klodian Zotos. Janë ata që e kanë bërë. Po të shkoni atje të shihni sot, ka filluar dalë shtresa që mbulon ato mbetje të rrezikshme atje. Se 6 milion e gjysëm sigurisht ishte vjedhje në vete. Po mirë, po 12 milion e gjysëm euro të tjera të cilët ja kanë vjedhur shqiptarëve drejt për drejt. Me kompani të cilët ja kanë dhënë tenderin, po kur ja kanë dhënë tenderin? Kanë guxuar, kanë patur mendjen e kthjellët një javë mbas tërmetit 26 nëntorit në Durrës, që të anullonin tenderin, mos lodheshin më, që të bënin makinacionet se si t'ja jepnin kompanisë që kishin ndarë para se të shpallte Edi Rama që do bëhesh Ekoparku. Një muaj e gjysmë përpara kompania kishte lidhur kontrat me kompaninë arkitekturore të projektimit që është klienti i Edi Ramës. Dhe kanë futur në xhep 12 milion e gjysmë euro. Një javë mbas tërmetit kanë prishur dhe kanë dhënë me tender drejt për drejt. Janë të kthjellët edhe kur njerëzit kishin vdekur, qanin familjarët e tyre. Ishin jashtë shtëpive. Kjo lloj bande. Po 12 milion e gjysmë euro nuk janë 26% sa që janë 50 milion eurot e tunelit Llogarasë, janë 66%. Kjo është ajo që po them, kanë hequr kapuçin, po grabisin ditën për diell. Nuk pyesin. Tani, mjafton të shohësh se çfarë komunikon Belinda Balluku me vartësit e vet dhe kupton se ku ka arritur. Kupton se çfarë do thotë Diella. Kupton kush është mekanizmi që ata do të grabisin.